Nu, da, mă, ce capă moșto. Ola do, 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 Lena ti aromë, na të regoa, a janë qishme. Qishme, në ose në Ati beç, që përkallosh? Pa, mo t'i ko që shtu që s'kemi bon që so... Që t'idja? Që t'idja. Knaci, ha? Knaci. Kam nuk bo për shumë ata që... Që nuk kanë artë. E kam bo për në që nuk kanë artë. Që pa të mene. Qka t'ka pëlqyje ma shumë, Ati beç? Qka mund t'a veqosh? Qka s'ka me pëlqyje këtu? Liqet, bjeshkot, mali, gjdo sem të është fantazi. Jon të tri kombinime të. Ruj bjeshk mali, që shumë pak vende i kanë, më thonë. Nuk ta ketë bjeshkot të ka malin, po ujnë se ka liqenin. Nëse mund ta ka liqenin, po bjeshkon edhe mali nuk e ka. Pamja fantastike, ha? Kjo është traunësi. Gmunden.